Mirëmbrëma Prishtinë, mirëmbrëma kryeqyteti i Kosovës, që sonte dridhet nga entuziazmi, nga drita, nga veçpresa. Mirëmbrëma të gjithëve dhe ju faleminderit nga zemra për këtë pjesëmarrje madhore. Ja ku po mbledhemi sërish për të fundit herë për t'i dhënë shtytjen e madhe, mbështetjen e palëkundshme, kushtrimin e zjarrt fitores së madhe që po na pret këtë diel me 12 tetor në qytetin më të mirë në botë. Prishtina jon do të vazhdojë të jetë e kaltërt, Prishtina jon do të vazhdojë të jetë me lidhjen demokratike të Kosovës, Prishtina jon do të vazhdojë të jetë me përparim Ranën. Edhe 4. Më duhet të them sonte se fushata që po përbyllim ishte e jashtëzakonshme, ishte një udhëtim i parrushëm me njerëzit më të mirë të këtij qyteti, me qytetarë që nuk u lodhen, që nuk u dorëzuan, që besojnë në punë, në vlera dhe në vizion. Çdo ditë, çdo natë, çdo takim, çdo tubim Prishtinë ka qenë i përmbushur me plot jetë, me plot energji, me plot mbështetje për atë çfarë përfaqësojmë ne bashkërisht si një shtëpi. Si një shtëpi e madhe, si një familje, si një lidhje demokratike Kosovës. Dhe atë çfarë përfaqësojmë me bindje e kranari, është puna para propagandës, përpjekja para bllokatës, uniteti para ndarjes. Ne jemi lidhja demokratike e Kosovës, ky qytet është misioni ynë. Do të bëjmë këtë qytet sepse e dojmë, sepse Prishtina duhet, Prishtina nuk lakmohet. Kemi ecur bashkë për 30 ditë në çdo lagje, kemi dëgjuar çdo zë, kemi parë çdo breng, kemi projektuar çdo shpresë dhe në secilën prej këtyre dorështrëngimeve kemi ndjetë të njëjtën gjë, dashurinë e madhe për Prishtinën, dashurinë e madhe për lidhjen demokratike të Kosovës. Në këtë udhëtim tonë 30 ditor kemi parë Prishtinën që punon, Prishtinën që beson, Prishtinën që nuk pranon të kthehet më pas. Kemi parë të rinj që duan të ndërtojnë jetën e tyre këtu, qytetin e tyre më origjinale, më vibrant në gjithë rajonin. Kemi parë prindrit e rinj që na thonë mos e ndalni këtë punë të mirë që po e bëni për fëmijët tonë. Kemi parë dhe të moshuarit që kujtojnë me mall vitet e Ibrahim Rrogovës dhe na thonë na keni kthyer LDK-n e vërtet. Dhe ja ku jemi sonte këtu me një falënderim të madh nga zemra për çdo fjalë të mirë, për çdo përpjekje të madhe, për çdo dorështrëngim të dhënë në këtë fushatë 30 ditore të shkëlqyeshme. Faleminderit Prishtinë për pritjen e bërë. Fushata jon ishte e ndershme, ishte vërtet, ishte fushata njerëzve që punojnë, që duan e që besojnë, sepse në fund kjo është LDK-ja jonë. Një familje madhe që nuk ndalet dhe nuk dorëzohet asnjëherë. Një familje që nuk rrej duar kryq, një familje që në çdo betejë del me kokën lart, me shpirtin e pastërt dhe me besimin e plot se e mira në fund fiton. Dhe sonte, në këtë natë të fundit fushatës, nga kjo Prishtinë ndritur, ne nuk po e mbyllim një garë, por po e hapim një kapitull të ri. Po hapim rrugën e 4 viteve të ardhshme të zhvillimit, të punës, të dinjitetit për kryeqytetin tonë, për Prishtinën tonë. Dhe në këtë vazhdimsi, në vazhdimsinë e këtij rrugtimi, na qëndron një kryetar, na qëndron një njeri që me vizion, me përkushtim, e punë i ka prirë kryeqytetin tonë. Në krye të këtij rrugtimi
na qëndron përparim Rama, kryetari tashëm dhe javshëm i Prishtinës. Katër vite më parë, ne i dham këtij qyteti një vizion të ri dhe një kryetar ndryshe. Ne sollëm përparim Ramën, njeriu në arkitekturës, të urbanizmit modern, të përvojës ndërkombëtare, të ideve që shohin përpara. Përparimi nuk erdhi nga politika fjalëve të thata, a erdhi nga bota e punës konkrete. Nuk erdhi për pushtet, por për qytet. Nuk erdhi për retorik, erdhi për vizion të qartë. 4 vite më parë përparim ishim vetëm ne të dy, e nisëm një ëndër për qytetin që donim të dy. Folëm gjatë për vendin tonë, të ardhmen e gjeneratave që na vinë, folëm për fëmijët tonë, fëmijët e tjerë të Prishtinës pa dallim. Fola edhe për LDK-n, për këta burra, gratë, fola për secilin një nga një. Folëm dhe për Prishtinë, rrugët e saj, rrugicat ku jemi rritë si fëmijë, shkollat që i bëm, mes që i pam aty, kujtimet e pa arrushme, ëndra që si bëm ku realitet, në qytetin që pa dyshim e konsiderojmë të dy qytetin më të mirë në botë. Dhe aty përparim e kuptova se sa shumë e don ti Prishtinën. Kuptova mbi gjitha, sa shumë ka nevojë kryeqyteti për ty, ti dhe Prishtina përparim jeni një. Katër vite më parë ishim vetëm ne të dy, shiko për rreth sa shumë jemi sot. Këta janë aktivistë qytetar, e mira të tjerë në kryeqytet, që na janë bashkangjit, e që presin me padurim edhe 4 vite të tjera për ty, për lidhjen demokratike të Kosovës, e vizionin e madh që kemi përpara. Sepse sot, Prishtina që u zotuam se do ta dojmë me plot zemër, flet veç me vepra. Flet me shkolla që ka ndryshuar çdo mëngjes të fëmijëve tonë. Flet me mësimin tërditor që ka lehtësuar çdo nën, çdo bab, çdo prind, çdo familje të këtij qyteti. Flet me rrugë që lidhen me unaza që hapen, me sheshe që marrin jetë, me lagje që marrin frym. Flet me punën tonë të përditshme, me vizionin tonë të qartë, me njerëzit tonë të ndershëm në shërbimin e qytetit. Dhe sot, 4 vite më pas, kryeqyteti është dëshmia më e mirë, më e qartë e suksesit të vizionit tënd. Këto 4 vite, qeverisja e LDK-s dhe përparimit ka sjellë ndryshimin më të madh në arsim. Projekti i mësimit tërditor është shembull i qartë i suksesit tonë. Fëmijët e Prishtinës sot mësojnë më shumë, kanë më shumë kujdes, kanë më shumë përgatitje për jetën, gjërsa prindërit e Prishtinës sot e dinë se fëmijët e tyre janë në duar sigurta, shkolla moderne me kushte më të mira. Derisa të tjerë presin e analizojnë, ne e bëjmë në Prishtinë, do ta bëjmë gjithandej nëpër Kosovë. Dhe ky është projekti i LDK-s. Ky është vizioni ynë. Aq i mirë është ky projekt, sa që sot nuk ka komunë e qytet, parti e kandidat që nuk e ka propozim të programit vetë mësimin tërditor, qysh e kanë bolë LDK-ja përparimin Prishtinë. Ideët e LDK-s janë shtetare, të para dhe janë mbi të gjitha transformuese për gjenerata. Në infrastrukturë, përparimi dhe LDK-ja nisën projektin e madh të rrugës A. Kjo rrugë për vitet e tëra ishte e harruar, e mbajtur në sirtar nga ata që nuk menduan asnjëherë për qytetin. Kjo rrugë u bë realitet, po bëhet realitet nga LDK-ja dhe përparimi. Rruga A është primarje e Prishtinës, është shpëtimi i trafikut, është arteria që jep qytetit jetë. Dhe ky projekt nuk do të dalet
do të përfundohet nga ne. Do të përfundohet nga ne, sepse siç e dim të gjithë tashmë, vetëm me lidhjen demokratike të Kosovës, nis e përfundon secili projekt. Nis rruga A, rruga B, rruga C, rruga D, rruga E dhe çdo letër e alfabetit tonë. LDK